Ishte vetëm 17 vjeç kur Hamide Blaceri mori guximin të niste një punë burrash, që ndoshta nuk do ta besonte as vetë se do të zgjaste edhe për te moshës së pensionit. Ajo mposhti çdo paragjykim të kohës, çdo shikim e inferioritet për të bërë një saldatore profesioniste që sot trajnon edhe burrat. Por si është dita e saj në një punë të vështirë dhe si e ruan ajo balancat me jetën familjare? Zonja Hamide është e padurur për të na treguar sekretet e profesionit saj. Kjo është maska saldimit për mbrojtjen e syve. Tani mi thuaj që të gjitha, për çfarë na shërbejnë? Kjo është maska. Po. Këto janë dorezat, që mos digjesh. Për pase, lukure, që të mbron nga rrezet e saldimit, edhe nga rrezet, edhe nga djegjet. Pastaj vjen rada e duhen pantallona të forta, edhe këpucët duhen të forta, sepse të bi në i detal, ke këmba dhe vritesh. Këto janë për sigurit lartë. Këto janë masa mbrojtëse, janë masa mbrojtëse, për ty si specialist që je. Qartë. Tani që të fillojmë nga puna. Do fillojmë nga puna tani. Po, do fillojmë nga puna. Ndërkohë që ti e para, këto janë kafot e saldimit, që shërbejnë për saldu. Është masa. Kjo është pinca që saldon, edhe kemi dhe kablin e masës. Do të shikojmë kur saldojmë. Po. Kryesorja është kabli i furnizimit të aparatit. E kemi 380 volt që neve këtë duhet ta mbrojmë. E marrim dhe e vendosim në prizë. Shumë e fortë. I përdor gjitha unë, ky quhet vinç ur. Ky është vinç ur? Po. Qa do marrësht ti tani me atë? Tani do marrim tavolinën e punës dhe do të nxjerrim në një ambient më të dukshëm, sepse jemi errësirë. Shikon lidhja se është paralel. Po. Tani kemi Hamide tavolinën gati. Po. Çfarë duhet një saldatori? Patjetër. Si mjetet duhet maska, elektroda dhe çekiçi skorjes. Ky është çekiçi? Çekiçi për të hequr skorjet. Skorjet. Po. Do mi thuar se çfarë janë skorjet? Ti them un. Po kur ti 17 vjeçë fillove punë këtu për herë të parë? Po 17 vjeçë kam filluar punë. Si fillove punë këtu? Mbaruam shkollën 2 vjeçare. Ashtu ishte. Mbaron 8 vjeçaren edhe shkon në shkollë. Po. Ta cakton prefektura, komuna. Domethënë si mas tregut punës, se ti kishe dëshirë të vazhdoj një profesion tjetër. Po dhe s'mundeshe. Gjimnazi nuk e vazhdove dot? Kam vazhduar, mbaron 2 vjeçaren. Po. Ta filloj nga fillimi. Zyra punës direkt, pa marrë mirë diplomën, ti do shkoje në punë. Shkojë në punë, lidhje me punën, atëhere drejtoria të shkon të çonte në shkollë pa shkëputje nga puna, sipas profesionit të gjithë që ti ke. Po çfarë shkolle bërete? Unë bëra mekanikë të përgjithshme. A ti bëre mekanikë, nuk shkove në gjimnaz të përgjithshëm? Jo, mekanikë të përgjithshme sepse ajo është e këtij profili. Nuk kishe dëshirë që të bëje gjimnazin e përgjithshëm? Jo, por çfarë kishe ëndër ti? Unë atë kohë ndroja ti isha shumë mësuese. Mësuese? Po, ndërsa arsimtare. Arsimtare, sot nuk e dëshiroj. Po në atë kohë doje që të bëhesh arsimtare. Po doja të bëhesh. Çfarë lëndë doja të jepi apo arsimtare për ciklin e fillore, për ciklin e mesëm? Ciklin fillore kisha shumë dëshirë për fëmijët, po. Për fëmijët. I ke pasur gjithmonë qejf fëmijët? E kam pas gjithmonë qejf dëshirë. 17 vjeç erdhe këtu në punë. Mbar mend çfarë diskutoje me prindrit në atë kohë ti vet? Na duke shumë e vështirë puna. Vërtet? Po, edhe profesioni kur filluam neve në shkollë, mi po gumuzhinte, edhe nuk të paragjykon të njëri, për profesionin, sepse kështu ishin gjithë. Pra kishte edhe vajza të tjera? Shumë, kishte shumë, 10-ra mi qindra. Çfarë i thoje ti për shkak? Nuk i thoje prindërve tu që unë s'dua të bëhem të punoj saldatore? Në fakt, mua më doli mekanike përgjithshme, si deg. Por, si gjithë shqiptarët, çdo familje mund të themi që ka rrënjët e përsekutume. Janë disa,
por popullësia ajo në gjithë ka degët. Çdo familie ka një deg nga ana e përsekutimit. Edhe unë kisha një. Dhe ti e kisha një njollë në biografi. E kisha një njollë në biografi nga nana. A, qartë. Okay. Dhe prandaj edhe... ti duhet të vije në këtë profesion. Po, unë shkova për të regjistru në shkollën, mekanikët përgjithshme, edhe ma kishin heqë emrin, sepse isha embesa filanit. U mërzita? U mërzita shumë. Çfarë kishe dëgjuar ti për Saldimin? Absolutisht asnjë gjë. Domethënë ne shikoni vetëm televizor, këtë TVSH-ja, sa ajo ishte në atë kohë me nostalgji të madhe, lajmet e ku ta diun emisione për fëmijë të ndryshme. Edhe sipas dëshirës atë kisha qejf. Wow. Më thuaj pak kur fillove të merrje mësimet e para. Kur filluam mësimet e para nuk e dinim neve duke mbajtur dorën specialistët, mësuesët. E mësuam gradualisht, me nga dal, deri sa arritëm në këtë pikë këtu ku jam sot. Sot je profesionista, po, super profesionista. Po, them se po, por nuk ka fund profesioni. Kur... Nuk mund them që jam unë e mbaruar ose mbarova unë këtu dhe s'ka më. Po, kur ishe, kur doje ti të bëhesh e arsimtare në atë kohë dhe erdhe këtu të saldoje, çfarë i thoje atyre në shtëpi? Ka marrë një profesion burrash. Këtë gjej këtë? Po, është një profesion për burrat. Dhe më thënë, neve jemi gjithmonë me kolektiv me meshkoj. Po, është gjej mirë. Po, sot ndoshta mund tjetë gjej mirë. Po, në atë po, në atë kohë ka qenë shumë mirë. Kur ishe adoleshente... Adoleshente me burra, po, ishim, kishin shumë respekt, dhe më punën e parë që ke bërë, mbanët? Po, pa tjetër, kam qenë ndërtim on tim, punën e parë që kemi bërë. Kemi saldu konstruksionet të ndryshme. Ke salduar konstruksionet për ndërtim? Po, që ngriheshin uzina, fabrikat, ishin ndërtime sipër, gjithandej. Cili ka qenë ndërtimi i parë? Ndërtimi i parë ka qenë uzina të Çelikut për mua, që kam fillu punë 1975. Edhe sot jemi 2023. Sa? Imagjinoje sa vite punë, lodhesh kur e thua, jo kur punon. Jo kur punon. Wow, shumë. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.